Pyetja 21, modeli të testit të matematikës, sjepet. 2x minus 3y është e barabartë me 3, të gjendet vlera e raportit 4x ndaj 8y. Shprehim me bazë të njëjtë edhe 4x-in dhe 8y-nit. 4 ne shprehim si dyshin në fuqi të 2 të gjitha në fuqi x. 8-ën dyshin në fuqi të 3 e gjitha në fuqi y. Nga vetit e fuqive dim që dyshin me x-in shumëzohen, atëherë dyshin në fuqi 2x ndaj dyshin në fuqi 3y. Duke qenë se bazat janë të njëjta, atëherë ne mund të zbresim fuqitë përderisa kemi dhe veprimin e pjestimit. Vazhdojmë dyshin në fuqi 2x minus 3y. Atëherë nga barazimi ne kemi që 2x minus 3y është i barabart me 3. Kështu që zbëncojmë dyshin në fuqi të 3 është i barabart me 8. Përgjigja është 8.